Mirë, do të flasim sot për kulturë, do të flasim për një shfaqje shumë interesante që do të vihet në skenë datat 1, 2 dhe 3 prill, vetëmi në perëndim në fakt quhet kjo shfaqje, është komedia zeze Martin McDonagh, i cili në fakt, e cila në fakt kjo shfaqje vjen me regjit Astiano Shea, të cilin e kemi në studio këtë mëngjes. Astiano, përshëndetje. Kënaqësi që jemi me mua këtë mëngjes në Klan News, pranove ftesën për të folur për këtë shfaqje që padyshim duket që është shumë interesante. Kënaqësi gjithë ime. Gjithashtu me ne është edhe Igli Fusha, aktor. Igli, faleminderit. Faleminderit ju. Është pak e vështirë, pak nga eksperienca ime që aktorët të vinë mëngjes herët në studio, kështu që e vlerësoj që jeni. Jo vetëm aktorët, po edhe regjisorët. Po, të cilin asistent regjisor në fakt e kemi në linjë të drejtë për drejtë, jemi me Enerez Dalipaj. Enerez, përshëndetje, faleminderit që na e bashkuar në këtë bisedë këtë mëngjes. Faleminderit ju për ftesën. Përpara se të nisim bisedën, që natyrisht ka shumë për të folur për këtë shfaqje, unë do doja që të ndiqnim në këtë moment jo momente video prezantimin edhe rikthehemi në studio për të vijuar bisedën. Shumë interesante, në fakt, interpretuar kjo video në fakt nga Silvio Goskova. Edhe vetë portreti i aktorit në fakt të bën shumë për vete, po gjithçka mënyra moderne, le të themi që e keni risjell në këtë formë të përmbledhje të shfaqjes. Ideja e kësaj video prezantimi ka ardhur nga të gjithë së bashku, domethënë, nuk është se është ideja ime 100%. U një nga ditët e provave të gjithë duke menduar për trailerin, një ide njëri, një ide tjetëri dhe doli ky produkt që unë jam shumë i kënaqur. Edhe xhirimi i Krix. Dhe xhirimi nga Krix Duma dhe punimet në 3D, cilin e falenderoj shumë, është ideal shumë i talentuar për sa i përket kësaj pjese. Po, për te artit padyshim që shumë bashkohor ngjante. Nasiano, pse zgjodhe pikërisht të vetë, do ta vëmë në skenë? Atëherë unë një nga Martin McDonagh është kthyer në një nga autorët e mi të preferuar. Gjithashtu jo vetëm nga autorët e mi të preferuar, por është një autor i cili është i afirmuar tashmë në tregun ndërkombëtar. Ai ka bërë shumë ka shkruar shumë vepra të tjera, vepra për të cilën ne flasim dhe po vendosim në skenë është trilogji dhe nga pjesë e kësaj trilogjie kjo është ka qenë ajo që mua më ka pëlqyer më shumë. Është një tekst me cilin jam dashuruar për qerën e parë që kam lexuar për shkak të humorit që ka, për shkak të ulumtove shumë apo e dije që do të shkoj pikërisht tek ky autor? Sigurisht që ulumtova shumë. Ulumtova shumë. Shiko, ne një regjisor përpara se të zgjidhë një tekst do përpiqet të japi përgjigje shumë pyetjeve. Po, nga ana tjetër e ka ndjesin ose dhe ndjesin por edhe profesionalistët çfarë i përket apo jo? Patjetër. Sigurisht që ka një lloj, ne vendosim një sit për veprën që do të vendosim. Do të gjejmë arsyet se çfarë do t'i themi publikut me këtë vepër, se ky është edhe një qëllim. Po sigurisht që duhet të ketë një qëllim, se merr një vepër vendose pa e ditur edhe vetë se pse po e vë, nuk ka më qëllim arti edhe teatri, i bie i funksioni edhe qëllimi. E kam zgjedhur pikërisht për mesazhet e forta që ka, për mesazhet e forta të jetës që ka, për komedinë e bukur që ka brenda, komedinë e thurur, pastër, mirë, profesionalisht. Domethënë, është një tekst brillant që unë e vlerësoj vërtet shumë dhe ta kemi kështu, ta themi ekskluzivisht. Kam shumë dëshirë që në një të ardhme, pse jo, të punojmë edhe për ta bërë film këtë. Interesante në fakt do të ishte edhe për të përshëndruar pak më shumë tek ngjarjet, ajse mund të zbulojmë se padyshim edhe dalëm ai sa duhet kur është ardhur publikun për të ardhur për ta parë drejt për drejt këtë shfaqje.
si zhvillohen ngjarjet, sepse ti the edhe vetë që është në vetvete përçon edhe shumë mesazhe, po për te mesazheve. Në pikpamje të parë, për çfarë bëhet fjalë? Në pikpamje të parë bëhet fjalë për një vend, për një fshat të Irlandës, Lenham, quhet provinca ku personazhet jetojnë. Janë dy vëllezër të cilët janë në konflikt të herpasershëm me njëri tjetrin, që janë për arsye sa më aq sa janë edhe banale, aq janë edhe ekzistenciale. Pjesë e kësaj vorbule është përfshirë e gjithë krajina është e përfshirë nga një rëmuj edhe nga një vorbule madhe. Dhe pjesë e kësaj vorbule bëhet edhe Ati Welsh, i cili është një prift i sapo ardhur në këtë krahin, i cili ka detyrën fetare dhe morale që të sheshoj këtë, të ruaj balancat e këtij vendi. Dhe në përpjekje sipër për ta bërë këtë gjë, duke provuar të gjitha format, është e ka pothuajse të pamundur për t'ia dalë dhe ndërmerr një veprim ekstrem, pikërisht për të sheshuar konfliktet e dy vëllezërve dhe për të dhënë një mesazh për pjesën tjetër të krahinës që gjërat duhet të jenë të balancuara. Të lidh në një gjë lidhur me këtë ngjarje, flas në koncept, jo në detaje, edhe me realitetet shqiptare, se ka disa problematika dhe fenomene që janë të ngjashme. Para pak ditësh në edicionet e lajmeve kishte disa lajme të njëpasqyeshme që ishin të njëjta dhe fatkeqësisht ishin të njëjta dhe këtë diskutonin me njëri tjetrin që po na bëhet vepra aktuale. Në vepër personazhi i Iglit, Coleman Connor, ka vrarë babain e tim. Po. Dhe arsyet shtjellohen më pas në vepër. Në dukje janë arsye që janë banale, por më mbrapa në vepër shtjellohet se kush janë arsyet e vërteta. Qartë. Edhe shtjellohet edhe për të ndalur ka më shumë. Domethënë gjysmë e hapur si pjesë të që pse ky e ka vrarë vërtet babain. Si e ke ndjer veten në petkun e këtij personazhi, pra Coleman Connor, Iglit? Shko, si çdo vepër ka një punë shumë të madhe në fillim. Po, ne fillojmë me personazhin, se ne shikojmë vetëm fundin, por edhe pastaj është pjesa se si ti zgjedh që të shkosh tek ky personazh. Po. Ne fillojmë me një analist të fortë në fillim, si gjithmonë. Kjo është metoda që të paktën ne kemi mësuar. Edhe sipas analizës, pastaj arrim dhe në arrim brenda atij personazhit dhe pastaj në formën e jashtme që siç e shikon unë jam kështu sot. Sepse i kërkoj këtë modelin. Ky nuk është loku i Iglit, ky është kërkesa regjisoriale që po kam. Pse të turoqi ky personazh, sepse ti e the vetë, duhet ta kuptoj edhe besoj edhe në këtë rast padyshim që është çështje ndjesie. Se mendon se të përket. Nuk më turoqi fakt, se më vjen. Mish jo. Si është vërteta? Mish më tërheq shumë autori, është një autor që unë e dashuroj. Martin McDonagh është autor që dashuroi. Ili ka pasur edhe një eksperiencë me një vepër tjetër të këtij dhe ka bërë edhe aty një rol shumë të mirë. Po. Po këtu e ka më të mirë apo? Nuk diskutohet. Po pse është kaq e mirë? Na se jam unë. Jam unë regjisor. Muam tërheq shumë edhe stili, se ka sillin stil që është pak sidomos për në Shqipëri, është pak avantgard. Është pak avantgard. Ka është pak, ta themi, banal. Jo, është... Po Coleman si është si personazh, është ironik, çfarë bën ai? Nuk mund të them ironik, po këta janë njerëz që janë arritur në fshat gjithë jetën, nuk kanë dalë. Janë njerëz që kanë botën e tyre atje. Kanë botën e tyre, janë njerëz që nuk të mbyllur në vepër të vetë dhe në vepër nuk flitet shumë për nënën e tyre. Pra ta kanë mungesën e nënës. E femrës në saksë, dhe femra nuk kam pasur, nuk do me thënë dhe janë njërës të ftot, njërës të takut. Dhe sigurisht që është e vështirë për ta arritur, po. Iva, do të ndaj një eksperiencë në shkollë, ne bëjmë lëndë psikologi artit. Dhe në psikologi artit, zhvillon të gjitha këto që i gli përfërshme. Pa tjetër, të ndimon për të tuar personajës. Dhe, se ja kam shprehur edhe zyshës Elida Raptit, cilën e përshëndes. Kur kam filluar vitin e parë, mendoja për çfarë duan ne këto, domethënë për çfarë duhet ne kjo psikologji e artit që ti hym ne tani me kaq detaje për të kuptuar se kush është ai. Pastaj më vonë, kur hyn në profesion, janë pikërisht këto faktorë që ndikojnë në personazhin sepse ai është i tillë. Për shembull, mungesa e nënës,
thot dy vëllezër i bën që të jetë ftohtë me njëri tjetrin, bën që të kemë në përgjithësi. Mungesa jo ta, nuk kanë se vet fshati ishte nuk kanë një lidhje me një femër. Flitet që ka pas njëri nga vetëm personazhi i kohës. Ka është një fshat që jeton vetëm burra apo jo? Jo, vetëm që jeton vetëm burra, por nuk kanë marrëdhënie, nuk kanë marrëdhënie me. Se ndoshta nga mungesa. Nuk e kanë pasur. I ka vdekur ëma apo thjesht nuk ka treguar, nuk treguar. Është një kjo pjesë. Lidhet enigmi. Domethënë ne kemi bërë disa interpretime tonat që i kemi menduar ne, por që do të thonë ato shërbejnë vetëm për aktorin. Po, mbetet në pezull, themi ose ç'është arti më pas here. Patjetër, shërbejnë vetëm për ne, nuk është e rëndësishme që sepse ai autori nuk e tregon atë. Gjithë. Më lejoni që të pyes edhe asistent regjisorin Enerestin. Enerest, si e ke parë veten në këtë pozicion në këtë rast, lidhur me këtë shfaqje, por natyrisht edhe me autorin, për cilin po flasim shumë. Unë jam shumë përgjelojës spjesë punave që janë të pjesë e këti grupit, por si do mos Astjano, se përgjelojës Astjano më sënë të tjeshtë edhe duke ndojnë, duke bërë një mua betë vogë. Duke që është shumë pasionat, në fakt. Pastaj, doja të falenderoja dhe Iglin, që u bë tani fati 8 vjetë që e një, dhe eksperienca me Martin McDonagh është një eksperiencë që secili do të donte ta kishte. Të rrit profesionalisht, padyshim. Po, të rrit si në mendim, ashtu edhe në psikologjinë që ti duhet të kesh rreth vetes, rreth shoqërisë, dhe si duhet ta përfitosh jetën. Po si është kjo puna e asistent regjizorit? Bën gjithë punën e regjizorit dhe ka emrin asistent, si është e vërtetë? Po e të vërtetën e madhe. Regjizori ka iden, kurse asistenti ka duar, dhe shka që thjeshtë. Pra që do të thotë, nuk kupton atë që unë thash. Ka gjetur kaq mirë. Ishte shumë i sinqertë, në rast padyshim që bën punën e terren. Mund të ndaj një eksperiencë. Ne të tre jemi shok prej 4 vitesh, 5 vitesh që kur kemi filluar akademinë dhe këtë proces e kemi shijuar jashtëzakonisht shumë. Po funksionon të qeni të shokë edhe me anën profesionale, sepse është ndonjëherë që është shumë e vështirë. Me atë njeriu që ti je më afër, e ke pak më të vështirë të ngrish zërin apo të japësh më shumë në momente pune. Po, edhe i gli. Nëse kemi të vështirë. Domethënë unë dhe i gli po ashtu edhe në rest kemi konflikte të tmerrshme në punë me njëri tjetrin. Po, sigurisht që njëri nga ne duhet të ruajë ato balancat. Në këtë rast më ka rënë mua barra që jam regjizori, që duhet bëja të më seriozin. Kurse kur jemi në një projekt tjetër që jemi aktor, mund të ketë edhe zhvillime të tjera. Asiano për po. Po duhet ndaj një eksperiencë shumë të shkurtër që ne të tre bashkë kemi shokë dhe kalojmë një kohë shumë të mirë dhe kemi shijuar shumë këtë proces. Kemi filluar që në analizën e tekstit në shtëpi, aty ku është në rest, i mblidheshim të gjithë, mblidheshim të tre bashkë dhe kemi gdhir me shumë lehtë për ta zbërthyer të tërën dhe për të bërë përkthimin, për të dëgjuar karakteret, për të gjetur aktorët e tjerë të gjitha me. Vepra ka qenë në gjuhë të huaj apo në shqip? Vepra ka qenë në gjuhë të huaj, ka qenë në irlandisht. Se natyrisht edhe pjesa e përkthimit është e rëndësishme. E kemi përkthyer, së bashku. Ishte një përkthim. Ishte një përkthim shqip, por ishte i pa të hequra shumë gjëra. Ishte i pa kështu, kështu që ne u detyruam ta përkthejmë vetë nga fillimi. Nuk e di. Vepra tani po, kemi përkthyer ne vetë pak më shumë. Shumë më madh. Është shumë më madh. Padyshim edhe teksti është thelbi. Problemi nuk është asha edhe performanca juaj. Problemi me përkthimet nuk është thjesht të përkthesh një vepër, por duhet të gjesh gjuhën skenike, si ai tekst, se si të vi. Dëgjesh mendimin e autorit sepse ka shkruar të zësh thjesht fjalë. Po, edhe gjithë në gjithë përkthim fjalë për fjalë nuk ka. Për më tepër, të bësh gjithë këtë punë dhe nuk duhet të humbasësh kuptimin. Megjithatë është një komedi e zezë. Mendoj se do ta mirpres publiku, është mësuar publiku shqiptar me komedi të zezë. Shikoj, kohët e fundit më falë, komedia e zezë... Nuk ka pasur shumë, për ishtë vërtetë. Kote fundit jo, janë larguar pak nga komedia e zezë, po komedia e zezë është zhanër imi preferuar për arsye se i ka pothuajse gjithë elementet brënda, dhe më thëmë, e ka drama brënda, e ka komedin brënda, e ka gjitha mesajet e forta brënda. Në i moment ku ti mendojnë që gjëja është dramatike dhe nuk ka vënd për humor, autori që është autor, tamam, autor me pesh i themi ne, ose me i fjalë tjetër, e gjen situatën edhe e gjen momentin edhe për të bërë humor edhe në situatën më dramatike dhe kjo e bën vepën. Është e vështirë, por profesionalisht mund ta arrish nëse punon shumë edhe padyshim ke talent. Për të folur edhe për kastin tjetër, pjesën tjetër të aktorëve. Kastin tjetër janë një grup aktorësh
tani të rinj, mund të themi se të rinj jemi të gjithë, po ata janë Kriks Dumo, janë më të mëdhenjse. Asiana Koka edhe Silvio Goskova që e pam nëpërmjet videos. Janë aktor të rinj. Kriks Dumo është në rolin e Vallin Connor, është vllai i Ilit në këtë rast, kurse Silvio Goskova ka rolin e Atit Welch, djali që doli më përpara në spotin, në video prezantimin që ndoqëm. Ka përzgjedhur me shumë kujdes grupin e dhe Asiana Koka në rolin e Girlin. Girlin është një vajzë, nuk e cekë më sipër, është një vajzë në duke rebele dhe e furishme, por sjell disa mesazhe shumë ekzistenciale mbi veprën edhe mbi jetën. Është një vajzë adoleshente që vetëm nga ajo nuk mund t'i presësh ato fjalë të mëdha dhe ato mesazhe të mëdha që jep për veprën. Po. I kam përzgjedhur me shumë kujdes dhe besoj që kam përzgjedhur aktorët më të mirë që mund të merja, të rinj. Më të mirë. Ne jam shumë, je shumë i kënaqur. Më të mundshëm po. Dhe jam shumë i kënaqur nga të gjithë dhe kam besimin që ka përqenë një punë shumë e mirë, një punë që publiku ka për ta përshafuar dhe kam përshtypjen që do jetë një punë shumë e mirë. Patjetër. E në rest për t'ju kthyer bisedës bashk, si është kjo pjesa menaxheriale? Padyshim që është e vështirë të menaxhosh gjithçka aty edhe pastaj që të shkoj gjithçka siç duhet në fund, edhe të përçohet tek publiku. Është vërtet shumë e vështirë sepse janë ide që përplasen gati gjithë kohës, si në ana e regjisorit, po dhe në ana e aktorëve që është akoma dhe problem më i madh sepse regjisorit duhet i mbush mendjen aktorëve. Që të pëlqejnë metodën që ai ndjek. Në rest, në fakt, ka bërë një punë kolosale, pa cilën unë nuk do mundesha dot që të bëja, ka është marrë me gjithë pjesën organizative, me rekuizit, me dekor, me gjitha, plus edhe idet, pa tjetër, që i kemi ndarë si bashku, po është një punë që unë besoj që pa në resti nuk do i kisha bërë dot. Si është menduar skenografia? Skenografia është konceptuar dhe ideuar nga Nicola Dumo, të cilin e përshëndes shumë me një përkushtim të jashtëzakonshëm, me një predispozitë të jashtëzakonshme, na ka ndihmuar edhe në fakt ne me të drejtën para pëlqejmë më shumë që skenografinë edhe këto kur është pjesa teknike të ndërtojmë vetë edhe i kemi ndërtuar vetë gjitha. Domethënë skenografinë si kemi ndërtuar vetë, koncept Niko ka bërë skicën dhe ne pasaj kemi zbatuar gjithë së bashku. Bashkë me Nerestin, me Nikon, me Iglin, kemi montuar skenografinë dhe ka dalë diçka shumë e bukur. Qartë, unë në fakt do doja, natyrisht do t'i kthehemi edhe një herë pjesës së shfaqjes, por për te shfaqjes, Astiano, do doja ta nisja me ty. Si janë mundësit sot për të rinë teatër, sepse shumë flitet për artin, padyshim që gjithë flasim me nota pozitive, por në fund të ditës jo gjithmonë sallat janë plot me të rinj. Një pikë shumë e rëndësishme në shoqërisë tonë, por mbi të gjitha edhe edukimi i tyre me artin merr vlerat përtej asaj që në fakt do duhet që të ishin të rinj sot. Iva, bashkë kemi qenë herë të fundit në këtë studio para një viti e gjysmë, besoj, apo gati 2 me Lubën. Po. 2 vite? Jo, së besoj 2. Nëse. Dhe kemi folur për këtë temp pikërisht. Dhe pyetja ishte që si e sheh, je optimist për të ardhmen? Unë kam thënë që fakti që në përshkolla nuk po edukohemi me art, nuk më bën shumë optimist. Dhe kjo problematik vazhdon akoma të qëndroj. Mendoj që arti, dhe unë nuk do lodhem kurrë se thoni, arti duhet futur si formë edukimi në arsim. Që në arsimin fillor. Siç për shembull e ka shteti fqinë grek. Greqia i ka plot sallat e teatrave. Do të jetë në programin e edukimit. Patjetër, program është, po varet sa. Është shumë i cunguar. Është shumë i cunguar. Sa realizohet, sa realizohet. Dhe problematika është që keq interpretohet lënda, sepse nuk jepet nga profesionistë të fushës. Domethënë, me gjithë respektin, një mësues letërsie nuk mund të japi artë. Teatri. Pa bër ose teatri. Mund të jap teatri. Sot është lëndë teatri. Megjithatë, motivoj ta nxis për dashurinë për librin, sepse nuk është në ngërdhën problematik vetëm teatri apo filmi, është edhe mungesa e leximit, çështja që ka të bëjë sot me leximin, janë gjithë të lidhura. Dhe kjo është edhe një problematik shumë e madhe, për shembull, më vin njerëz edhe student gjimnazist më thonë që do të konkuroj për regji.
Po, konkurim për regji, ok, po nuk është një fjalë goje që unë do bëjmë regjizor tani dhe mbylla. Nuk më të bësh regjizor pas i loj backgroundi, pas i loj informacioni, pa parë një shfaqe, sidomos regjizor, që duhet jesh i më i gjithanshëm. Përsa i përket mundësive që folëm, është pak më me optimizëm, është bërë më mirë se çka qenë. Pra te shikon që ka një mundësi, sepse këtu duhet parë për te i anës profesionale dhe artistike, është anë financiare dhe ekonomike që duhet pa tjetër tjetë në këtë rast. Në këtë rast, mendoj që situata është bërë më pra ka më shumë mirë, ka më shumë financime. Se të letë flasim hapur, ajo që ne vuajmë është financimi. Ju keni? Parat, pa tjetër. Ne kemi ky realizim, kjo është faqe është bërë mundur falë Bashkisë Tiranë, në këtë rast, po. Cilën e falenderoj për zemërsisht, dhe eftoj që të ndjeki po të njëjtin shembull si që ka finansuar një student të sapo diplomuar, ose të, në diplomim e sipër, të ndjeki këtë metodë dhe këtë rrugë edhe për kolegët e tjerë, për Iblin, për Eneresin, për shokët tanë që janë akademi, për ata që kanë mbaruar. Në fakt, dje u bë një mbledhje me drejtues të sektorit të art-kulturës në Bashkinë e Tiranës, u bë tek Teatri Kombëtar, dhe ajo që unë vlerësova jashtëzakonisht shumë ishte se ishin të ftuar pedagogët e Universitetit të Arteve dhe aktorët të Teatrit Kombëtar. Dhe ajo që u evidentua për Tiranën, kryeqyteti mesdhetar i art-kulturës dhe bashkëbisedimit, diçka e tillë, ishte që në fokus duhet të jenë të rinjt. Pra, financimet le të shkojnë pak më shumë në trajt rinore, më kupton? Dhe kjo kthehet në motiv për çdo të ri që, domethënë, kjo është ajo problematika që ne kemi. Nëse ne do financohemi më shumë, do ketë dhe më shumë të ardhur. Unë me këtë financim që kam marrë nga Bashkia e Tiranës kam punuar në Thojza, kam lidhur 6 kontrata të reja. Po 6 kontrata të reja janë 6 punë të radhës për 6 njerëz që ka nevojë për punë. Dhe problemi kryesor është që nuk shikohet me, nuk jepet prioritet degës së artit edhe teatrit edhe këto, sepse thonë që kemi problematika pa fund. Sigurisht që ka problematika, po këtu ka disa njerëz që këtë kanë profesion, unë këtë shkon kam mbaruar. Edhe në fakt për këtë do doja të pyesja. Dhe duhet të funksionojë zinxhiri i gjës. Igli mendon që gjithmonë do të aktrosh, e shikon si të ardhme, natyrisht që është pasioni yt, sepse arti nuk mund ta bëj çdo kush. Por kur e mendon lidhur dhe me anën financiare dhe mundësitë që padyshim janë përmirësime sipër, por sigurisht që nuk janë aty ku duhet. Sigurisht që është. Si e shikon lidhur me të ardhmen? Të profesion? Sigurisht që është shumë e vështirë. Themi atë që është. Është shumë e vështirë dhe ti je ende student, por nuk e di, bësh ndonjëherë, ke më dyshje ndonjëherë tua, a bëra atë që duhet apo jo? Çdo student tek të artet, po them, te. E kalon një periudhë të tillë. E kalon periudhën kur mbaron vitin e dytë dhe fillon vitin e kur fillon vitin e tretë bachelor. Që aty do të thënë ti merr pjesa e tranzicionit që ti do dalësh në shtreg. Çfarë do bëj unë tani? Se ja afrohesh më shumë. Çfarë do bëj pas dalë? Ku do shkoj? Okej, unë vazhdova dhe masterin. Po çfarë do bëj pas masterit? Dhe ku ka, do të thënë, ku do jam mundësi? Ti shikon vetëm besoj, jo vetëm në teatr, për te teatrit, edhe në film. Mundësi në ndërtim. Edhe në film, në film. Thashë edhe në ndërtim. Po edhe në ndërtim, pse jo? Iva, ne shpresojmë që jo. Iva, mundësi. Ky është një profesion edhe kjo shkolla që ndjekim ne se ne po na ndjekim besoj familjarët tanë, që të cilë duat të falenderoj shumë. Se është një... Ata ju mbështesin besoj. Po na mbështesin... Vetëm ata po na mbështesin. Themi atë që... Na mbështesin financiarisht njerë që është gjë më kryesore. Unë familjen e kam në Vlorë. Unë familjen e kam në Vlorë dhe unë këtu... Po pa të shime ke më të vështirë studentët që janë nga rejtë. Të kryesh akademinë e arteve është koston shumë. Ka kosto financiare, ka kosto morale, ka gjithë. Sa pyes edhe Enerestin, Enerest është do jetë e vështirë financiarisht si e parashikon. Do shta kush do ketë më shumë punë apo mundësi më të mira financiare për teja, artit aktorët apo asistent regjizorët, ka një gamë le temi ose ndoshta ka më shumë treg pune se mund të kanalizohet në disa profesione? Për momentin me atë që po ndiqet dhe që po vazhdohet, besitet dhe për punë asistent regjizor, sepse në anë e aktorëve është pak e cunguar, sepse çdo regjizor kërkon të marrë një aktor që të ketë edhe mundësi që ta shesë shfaqjen e tij. Pa dyshim dhe promovimi gjithçka është e rëndësishme, çdo element. Ndërsa asistentin thjesht e zgjedh në qoftë se e njeh dhe e di që ai punon. Edhe
është më e lehtë për një asistent regjisor që të jetë pjesë e një pune, të sa një aktor. Ti e zgjodhe veten e rest si profil apo ashtu ishin mundësit? Po. Në si asistent regjisor nuk do të ka të pretendim. Në rest ka pretendimin të bëhet regjisor, siç kemi punuar të gjithë asistent, se në rest është një vit më i vogël në shkollë. Patjetër, patjetër, e kuptoj qartë. Në rest ka probleme me telefonin. Po stopa. Mirë, jo. Atëherë shiko, ka shumë portfolio. Në fakt po unë i kuptova, ishim shumë qartë lidhur me idetë tuaja. Një pyetje në fakt dohet të shtoj, nëse dohet të shtoj diçka apo jo. Jo, ka pafund thashë. Ka pafund. Ka aq shumë sa. Një pyetje lidhur me veprat në fakt. Okay. Astiano, përgjithsisht nga eksperjenca ime, kryesisht janë tuaj, le të themi veprat që përzgjidhen. Pse jo mos janë vepra në shit? Po themi që ka disa problematika për me vepra shqiptare që autorët, në fakt e shumë rëndësishme që autorët shqiptarë t'i njojnë herë studentët e akademisarëve dhe besoj që një vepër, një dramë shqipe sa do e jo cilësore tjetë, po themun, është shumë rëndësishme për një, për student, për një student edhe i ka diçka që të mësojnë nga jo, sepse një vepër shqiptare flet për një realitet shqiptar. Kur një aktor dhe një regjisor i qaset realitetin shqiptar për ta vendosur në skenë, sigurisht e ka më kollaj për të kuptuar realitetin shqiptar dhe pastaj të bëjë një tranzicion në autorët botror. Po, e vërteta është. E vërteta është ndryshe. Që i përzihen më shumë padyshim që nuk e vëmë dyshim që mund të jenë autor shumë të mirë edhe ndoshta duke qenë se bëhet fjalë për shumë shtete edhe. Tani të themi atë që kulturore mund të jetë edhe më e pasur. Është një shprehje që thuhet edhe në akademi, në universitet, se është bërë universitet. Po. Që zgjidh një kryevepër, që nxjerrësh një vepër në fund. Po. Tani sigurisht që çdo njeri do të mirë në vetë. Se ne nuk na pëlqen. Po, duhet të jetë, nuk kemi, duhet të jetë jo në detyrim, se s'mund të detyrosh njëri në art, po duhet të jetë patjetër. Duhet të jetë në program, mund të thosh. Në program duhet të ketë një përqindje le të themi më të lartë veprave. Po duhet të ketë një vepër të ndaluar. Jo, ka ndodhur. Jo, natyrisht që s'është ndaluar, madje edhe në shkollë mund ta dëgjoj akademik ka ndodhur, po është ideja tani që ne nuk na pëlqen ta themi, po ndoshta është cilësia e veprave ajo që nuk për këtë arsye. Do të keni më garantuar suksesin nëse zgjidhni. Me gjithë respektin se ka dramaturg shqiptar që janë shumë të mirë, edhe ka vepra vërtet shumë të mira. Ndoshta duhet të hulumtuar pak më thellë dhe edhe për të parë më tej. Ndoshta. Për ta përmbyllur edhe një herë Asiano me datat për ta për gjithë publikun. Për ta përmbyllur mund të shtoj edhe diçka tjetër. Për sa i përket asaj teme që po flisim. Më vjen shumë keq që sot është prishur sistemi vlerave. Do të thënë, kjo është edhe kjo një pjesë e asaj mungesës së tregut ose të tranzicionit që ne duhet dalim treg. Është prishur sistemi vlerave, ne nuk kemi më kujt i referohemi. Sepse është ajo që the vërtet ka teatr sot, bëhet teatr, po cilësia ngelet për të gjykuar. Nuk dua ta gjykoj unë, edhe të them, po kam përshtypjen që duhet gjykuar. Duhet të ketë më shumë filtra. Duhet të ketë patjetër më shumë filtra. Duhet të ketë kritikë. Dhe siç ka në botë. Më vjen shumë keq që në këtë realitet artistik ku ne po jetojmë, promovohet ai që bën skandalet më të mëdha, ai që bën sherrat më të mëdha, ai që bën gjëra që nuk kanë lidhje me artin edhe nuk e di se çfarë. Por duhet sikur ky realitet është i lidhur domosdoshmërisht me rrjetet sociale dhe jo, jam pak i irrituar për këtë fakt sepse që ne të promovonim këtë shfaqje ose që të dilim të na merrin mediat nëpër në ta merrin telefon dhe prandaj vlerësoj shumë prezencën që jam këtu sot dhe të falenderoj shumë. Do të kishim patjetër një skandal, do të kishim patjetër pak sherr, pak dhunë ose një lajm, do të krijonim një lajm patjetër. Arti depërton nuk depërton dot kaq dhunshëm, por megjithatë kur depërton tek të rinj mbetet aty edhe pjesë e kulturës, sepse janë to raste që ti paraqet padyshim me drejtën më të madhe, por ashtu siç vijnë edhe ikin. Patjetër. Edhe ajo që lëm pas nuk është shija e bukur që të lë arti apo jo. Kjo është shumë e vërtetë. Për ta përmbyllur edhe një herë në datat 1, 2 dhe 3 prill, të gjithë publiku do të ketë mundësi të shikojë këtë shfaqje vetëm në perëndim. Vetëm në perëndim në sallën Black Box në Universitetin e Arteve. Dhe dy falënderime shumë të shkurtra. Dua të falenderoj shumë pedagogun tim indirekt, Alert Çelo Alje, i cili është shefi katedrës në Universitetin e Arteve,
i cili ka disa vite që jo vetëm mua, po të gjithë studentët i ka mbështetur jashtëzakonisht shumë edhe për te mundësive që ka shkolla ose edhe vetë për te mundësive që ka i. Dua të falenderoj edhe gjithë pjesën e prapavijës së shkollës, Bonën, Nelën, Emën, Meritën, Emën tjetër, Tonin, të gjithë që na kanë suportuar dhe na kanë mbështetur me shumë dashuri. E nërës, të falenderoj shumë, Asiano gjithashtu edhe Igli, ka qenë kënaqësi që kemi zhvilluar këtë bisedë me energji shumë të mirë dhe me zi presim. Nga e hëna për 3 ditët pastaj, në dhim nga 1 prilli të shikojmë shfaqen tuaj. Faleminderit. Faleminderit.